Zëvendës kryeministre Albana Koqiu, së bashku me ministrin e infrastrukturës dhe energjisë Enea Karakaçi dhe kreu i policisë së shtetit Skënder Hita, inspektuan këtë të hënë punimet në segmenti rrugor Shirok-Zogaj, një projekt i financuar nga Berzh dhe në fazë përfundimtare. Rruga prej rreth 6.5 kilometrash konsiderohet një lidhje e rëndësishme mes Shkodrës dhe pikës kufitare me Malin e Zi, duke synuar lehtësimin e qarkullimit dhe nxitjen e turizmit në zonën e liçenit. Autoritetet deklaruan se ky investim pritet të ketë ndikim të drejtë si në lëvizjen e qytetarëve, ashtu edhe në zhvillimin ekonomik e turistik të zonës, ndërsa paralelisht po punohet edhe për një pikë të përbashkët kufitare me Malin e Zi. Fakt është një punë shumë e mirë në këtë segment rrugor, 6.5 kilometra nga Shiroka në fshatin Zogaj në pikë kufitare me Malin e Zi. Është një segment rrugor i cili do të lehtësoj shumë lëvizjen dhe qarkullimin e qytetarëve, por edhe të mallrave. Megjithatë, unë mendoj që vlerë e shtuar e këtij investimi është pikërisht fakti që oferta turistike bëhet më atraktive edhe më e dobishme në funksion të sezonit turistik, në funksion të zhvillimit të qytetit Shkodrës, edhe duke konsideruar faktin që së bashku jemi duke punuar me Malin e Zi, aktualisht kemi një marrëveshje në fuqi për të vendosur edhe një pikë kufitare e përbashkët e lëvizjes, do të thoja pra një one-stop shop ku shërbimet kufitare merren në një të njëjtën pikë. Edhe duke mundësuar pastaj edhe që shërbimet policore dhe doganore të jenë në të njëjtën pikë kalimi kufitar. Kjo do bëjë të mundur lehtësimin e lëvizjes së njerëzve, turistëve, pasi është zonë që frekuentohet shumë edhe nga turistë huaj, me qëllim që të kenë akses kalimi si në Malzi edhe në Shqipëri. Aksi Shirok-Zogaj pritet të jetë i përfunduar brenda mesit të muajit maj, në prag të sezonit turistik. Synojmë që në mes të majit, sezoni turistik ta ketë mbaruar. Praktikisht ka ngelur vetëm pak punime, tregtare punime dhe mbylljet e fundit të ndërkohë që aksi rrugor nga Mali i Zi është i përfunduar, ne ndërkohë vijojmë komunikimet me palën malazeze me qëllim që të vendosim edhe pikën kufitare, ta bëjmë gati nga ana infrastrukturore. Flasim vetëm për një aks rrugor, por është pjesë e një lidhje shumë të rëndësishme turistike ndërmjet pjesës së Shirokës me pjesën e Zogajt, ku ne sapo kaluam në Shirok dhe pamë se si investimi që ka bërë qeveria shqiptare para pak vitesh i ka dhënë një gjallëri dhe një ritme dhe stimulim të turizmit. E njëjta gjë do ndodhi edhe këtu në pjesën e Zogajt. Këtu punimet, siç u theksua tashmë, janë të kombinuar, sepse kemi dhe projektin e ujësjellësit në Shirok, kanalizimeve në Shirok dhe në Zogaj dhe rrjetin 20 kV. Por ky është vetëm fillimi përsëri për sharkun e Shkodrës. Kemi investime infrastrukturore në aksin e Velipojës, në hyrjen e qytetit Shkodrës, pjesën e një, le të themi, rijetëzimi të pjesës së Bunës, duke krijuar lumit Bunës, duke krijuar edhe një pjesë më të aksesueshme për turistët dhe duke përfshirë edhe investime deri në Malësit Madhe. Po ashtu, u theksua edhe projekti Porta e Alpeve me një investim rreth 100 milion euro, i cili synon të kthejë Shkodrën në një nga hyrjet kryesore të turizmit malor në vend.